Unë kam një barë kafe, pres nga momenti në moment që të hapet. Ambientin e kam të vogël, duke ditur që kam që në 2011 e hapu me të gjitha dokumentat dhe mund të verifikohet kudo. Po? Jam aq i rregullt të s'ka kur të vej më. Dhe ka subjekte të tjera që në moment hapen dhe policia i marrin telefon, mbyllin i direkt, i informojnë dhe ato i mbyllin me fjalë tak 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 edhe sikur s'kan bërë asnjë. Tani mua më vjen kështu. A është e drejtë ky mendim që mund të them unë, që furrat e bukës tregtojnë dhe kafe? Kur Redi Rama thot duhet të funksionoj buka, ushqimore dhe supermarketet. Për atët më emergjente që ka vendi. Ato tregtojnë kafe, për 7% kafe, raki, bira të gjitha. Kur neve rrim, presim e qera shtëpie, qera dyqani, uj, drita të gjitha. Shkon policia, denoncojnë, direkt i heqin ato tavolinat karike që vendosin aty përpara, dhe asu bën asnjë gjë policia, sepse i direkt u thot klient veçomi se erdhi policia. Si funksionon ky shtet? Si funksionon ky shtet, unë nuk e kuptoj. Ne po varrosemi të na i hapi, të mbajnë përgjegjësi për ato gjë që kemi mbajtur, vetëm më verifikojnë me emër mbi emër që unë jam shumë e rregull. Se unë nuk marr kot aty të ankohem te tyja. Po shteti të funksionoj për të gjithë. O të vërshiritin të gjithë, o të vdesin të gjithë, o të han të gjithë. Kjo është e pakurtim zëtri. Dhe këtu duhet e... Dhe jo e Verodzën. Unë e Verodzën e kam arritur në klasë të 4, 11 vjeçe. Po? Dhe mëmi e arsimuar me shkollë, me shëndesi, me vaksina, me gjitha. Tu nuk funksionan asë një gjëmë, shok. Hapen ku finë për 7 pak qefe dhe gjithë infekcionet vinë në Shqipëri. Për se se mbyllë Shqipërinë e dirama që në mars, që kur ranë në fillin të masi që ranë në Itali, po vinin avionët vu. Përse? Gjithë atë kongres që bëri për veten e tia, zonj, në blodit i gjithë ku ishin, infekcionin e futi vetaj. Zonj. Ta kishtë mbyllur dhe ne do kishim punua Shqipëria për 7 par qefe dhe nuk do kishte epidemi fare. Nuk do kishte. Të gjithë do punonin. Po pse të zëkër ka koronavirusi vetëm në për lokalet e kafes dhe në furat e bukës nuk të zë? Kështu i bje, atër do t'i krejmë të gjithë lokalet, gjysëm do t'a bëjmë furë buke, gjysëm do t'a bëjmë lokal, që ne vetë mbijetojmë, mund të kemë mundësi të shes kafe, fare mi mund t'a bëja zotri që unë të mbijetojmë dhe mos të janë meri atë 260.000 lekë që nga bija e diramës, vetëm të më lejon të bëja kafe, ta jepja me gotë plastike, me doreza, dhe të dini njëzit nga lokali, zonjë, kishe, dhe ndo se një tavolinë, si ashtu se një gjamë të vogël, po, të kuptova shumë qartë, edhe diçka. Nëse do bëja nami me atë dyqan të qelbur që kam unë, me dy qira, unë zdi ku të futën, zotri, është alarmante. Kur unë shikoj që gjithë lashtë janë mbyllur dyqanet kafenet dhe vetëm ajo mbijeton, dhe me keqa është se s'fi unon për neve, sa e hapa dyqanin për të larë, për të shplarë, sa se unë mjukëm u trashëm nga trutë, ta të mere me në një punte lokali, ta kem do pasë, vjen policia direkt me vratë. Diçka, të lutem. Gjithë pandemi ka punuar ajo furë buke. E kuptoj, zonj. Lokal, se dhe unë kam fëmijët. Zonj. Unë kam i duan të hanë. Zonj. Të vdesim. Po. Të lutem, diçka do të pyes, por shumë shkurimisht. E ke parë të protokollin higjieno-sanitar kur të riktheni nga 18 maji, si duket, është i zbatueshëm, do më dhënë mund pengoj në punë, apo? Nuk ka asë një, vetëm bjetes ka zotri, asë një gjë. Ne detergjene, do t'i marim dushat me ujtë ngroti, kemi të vinë të verifikojnë pas tërti, e qëta. Êshtë e drejtë, e shëndesis. Unë rafë pare bëjë për vetën time, nuk e bëjë asë për Edi Ramën, dhe shpinë time e lajë për vetën time, nuk e lajë asë për Edi Ramën, asë për klientët, asë për gjë. Do t'a lajë se do ushej, fëmije, do mbijetoj, vetëm kaqë, se unë dy qira nuk i lajë dotë. Me qërtë. Qa është 260.000 lekë që ati pa hapur lokali fare, unë e mora thashtë të pakën do lajë një qira në shpis. Shkoja kjo ujtë drita fatura në maj, me maftin e vjerën, po si o zotri e hefti, sa hati ujtë është jashtë dyqanit.